Irmã de jazz, devia dar prompt rupoja, jo Marko. Mirë se erdhën në studio. Faleminderit. Qysh po duket me dëgju këngën në këtë ambient, po veten? Shumë mirë, shumë bukur. Shumë bukur, ndihem shumë mirë. Faleminderit shumë që jeni në studion tonë, me ndoshta pak më shumë nga jeta juaj, sigurisht jeta juaj muzikore, eksperienca në Londër, punët tuaja në muzikë, po besoj është një ndër intervistat e para në Kosovë dhe jam e lumtur që po realizohet në emisionin e mëngjesit. Kosovë e në Shqipëri. Në Kosovë në Shqipëri? Wow, okay, tash më ndihem edhe ma e lumtur. E di çka më me të garantu që kanë me shpërthy pastaj ftesën për të tjera intervista. Faleminderit. Kështu që po provojmë me bëu mirë, mirë. Me dhon sa më shumë material. Atëherë, Bledar, ju jetoni për një kohë gjatë në Londër, ndërkohë ju jeni nga Tropoja. Po. Edhe normalisht e gjithmonë Tropojën me vete apo jo kudo që ndodhesh. Gjithkund. Kë dalin nga Tropoja apo jo Tropoja nga ju? Ashtu mos si harrojmë periordhet nga jena. Asnjëherë. Mirë, si u futën në industrinë e muzikës? Normalisht në Londër më muzika dhe industria është shumë e madhe në Londër. Edhe në mendje teme, kom pas shef edhe kom gradi shka që me hap dyr për rinin shqiptare. Edhe të taku me njerëz me rapirat nëshme, të shku në radio stations dhe kështu. Edhe kjo gjithmonë në kanë për mu sënimi jem që të kenë ma kollaj, ma easy rinia shqiptare që janë në Londër. E kanë pështirë linja shqiptare që janë Londër? Po. Qëka e vërtërsonë ma tepër jetën e ty në atje? Dhe kytë që ndoshta edhe në muzikë ose në gjëra që ata i dojnë dhe dojnë mi praktiku? Dojnë, pa, the same time, më të njëtë në kohë, më fani që i thomë do fjallë anglisht edhe... E kupo, që të problem edhe shqipës të kemi ma tje që njëhemi edhe ne kështu, që dhe mos Prishtinë rinia, në veçan ti që e përzim pak gjuhën shqipë me gjuhën anglisht, dhe së është problem një u komod mu shprej, që është juve t'ju vjenë. Falemderit. Po pra, për rinin është përmendimit e mashtë zorës, e o kanë edhe për mu. Fëllimit, nuk në afroj ke kush, si me thonë. Shkojshim në për studio, në për ashtu dhe nuk... Kër i thonëshim prej kajena o dhe prej ardhin tonë, hajtë se... Nga që son shkosh already aty. Po. U deshi dash që qërë zotë i jo mëne. Dhe më thonë, ke provu mi hap gjitha dyërt po. Edhe për rinin për shqiptarët e tjerë që janë po. Atje. Po. Dhe kënë kupton edhe ata nga Kosova dhe Shqipria. Po. Sigurisht një punë shumë të madhe në lobimin në shta edhe për me pas më atlet kanë qenë edhe dy super yjet tona, Dua Lipa dhe Rita Ora, po. Por ato kam pas tjetër fatë në shta. Po, normal, normal. Në ishë është their side of music, si tonë. Është again, është international, is pop, music, etc. Rima jonë është në manë nëjshë, krejtë. Ndryshë. Por po t'inglonë shumë bukur, mu pëm pëlqenë. Falim dhejt. Pëm pëlqenë shumë. Dhe të regom, pasaj, a kalun këto vështirësi? Po, normal, kalun. Atë shqip, që atë kosë, dhe më thonë, jëm lidhë me shumë repera. Një për të një është Gigs. Është reperi maj madhe ma në Londër. Edhe ajë më ka jepë shumë për kraje. Edhe i kam edhe i klip normal me Gigs, shatë të Gigs. Edhe para 2-3 javë shë kanë edhe në Shqipëri e kam po. Ka qenë në Shqipëri? E keni njëftu edhe me Shqipëri? Në cilën pjesë keni shku? Në brek da, sigurisht. Jo, paka shumë Tiranë. E që më sëmë thuj që i ke qunë dorës. Jo, isha. Jo, jo në dorës. Në shku thjesht në Shqipëri ka ardhë, në Tiranë edhe më shku prej trek në Maltajtit. Bukër, aty ku mundet me po edhe Shqipërinë pëllëm Tiranën në fakt, në pëllëm të dorës. Që është ishën përstupjet për Tiranën? Aji, normal, se tash, kom shumë shoqni me Gigs. I pëlqej fort, ka pas në mëjtë se kur të krejt do menime tjera për Shqipnin, gjithashtu edhe për Kosovën. Edhe tash nga që erdhë vetë, ta
du bërë prapë, për herën tjetër du marë prej mujë. Herën tjetër e sjellë edhe në Kosovë me hangër flia. Normal, normal. Mirë, du të ndajnë pak të këtë projektet muzikore, kemi realizuar dhe disa këngë, ndoshta një prej këngëve që është bërë krye lajmë në mediat në Britani të madhe, të fillu në Daily Mail dhe në pastaj shumë të tjera, është edhe Marko from Tropoja. Duke tash ka me të mbet, nof ka Marko dhe ka me haru që... Shumë njerës më thrasin tash Marko. Inspiruar nga Tekën, apo jo? Po, është inspiruar me thjesht nga që përmenet normal edhe vendi jonë, Tropoja. Edhe fort muzika, rryma jonë me në gjatë ati filmi shkojnë shumë. Shkojnë shumë. Edhe... është përshtatë gogja mirë. Po, qka boni që Marko from Tropoja të bëtë atë shumë hit edhe të përflitët edhe të shkrut atë shumë për të? Tash... Cla ka qenë një pabullja? Një pjesë e videos, tash e... Një pjesë e videos është një sekretarja e Anglisë, është t'u folë për shqiptartë, edhe t'u thonë që këtë shqiptartë janë kriminela, janë kështu, janë ashtu. Edhe normal, unë e kom bëjt pjesë të klipit që unë nuk pajtona me që a thot ajo. Edhe thjesht pëthajet i televizor. Gjatë kohës kura e është duke ty folë. Po, normal është opinioni jem edhe nuk kemi vetëmi që reagon ashto. Qështë është pritë, qështë komentu nga të tjerët? I duat komentet pozitive, jo negative? Ja, normal, jo, shumë mirë është pritë, që do mas nga shqiptarët. Po, medjat kanë bërë dhe punën e vetë, po se me intereso fart që a mendojnë në ta. Po, kanë raportu në është ta jo në mundu me sjellë së të njajmë, si kur medjat që të... Po, që që zotim njofim shumë mirë njerëzit, se kur shumë edhe që fa njerë jam, kështë që... Po, edhe më interesova para prakisht pyta kolegun të që fa njëri është kom pe intervistoj. A, është me të vërtet do një Marko. Jo, jo. Apo jo, kështu që edhe më interesova dhe pëndihem komod. Mirë, po, ju tha që shqiptarët e kam pitë shumë mirë dhe ndoshta nuk është ferë që një deklarat e tilë... Më falë, jo vështë shqiptarët. Po, edhe të tjera. Edhe tjertë, sidomos në anglisht. Une, përshemë, nuk kam Twitter. Edhe emni jem në atë ko, was trending on Twitter, emni jem. Arsyja se... Unë normal dullim në gjitha portalet e... Botrore. Po. O, shumë mirë. Sepse ndoshta edhe nuk është ferm, ndaj shqiptarët t'japën një deklarat e tilë. Mund të jetë, mund të ketë gjithë shka në mesin e popujve, por nuk mund t'a identifikohem një popull. Një popull ashtu. Që edhe një epitet. Ndaj më ka shumë u pak edhe e bon atë fragmentin që nuk jom edhe nuk... Rahatone me qatë ka thonë dhe prapë qatë thotë. Prapë vazhdo në fotë? Prapë, po tash s'kom përko me të më mjerë. Ki kongë, ki projekte. Po, si janë shqiptuarët atje? Rreti juaj ku ju jetoni? Na jetojmë në, i bjenë midis Londra, bashkë. Në rretin e parë? Po. Aty normal kje, vëve shqiptarë për kitë ka gjithë ka, nga Kosova. Për mendimin tem, gjithë moni në konë për të përbashtë, normal se jena në vend të huj, edhe ku ka më mirë se mëndajt me njerës tu. Provoni me qenë bashkun? Po, mosëm kesh këpto, kje kesh këptime, kështu, po, jonë qanë të sene se kalujnë. Po, gjithë shka është në regullë se cili mënohet me respektu një një tjetën e kështu. Prapë se jena në vend të huj. Jam punëtor, sepse ma irët para emisionet të tributës që... Që thu, sa të dush. Ki njerës biznesmena, ki njerës me kompanije, tjera, tjera, tjera. Pra ndaj e kom bëha gjestin, ose që mund të thoni jo, që e kom thuj televizorin, arsyja se kanë punu njerës shumë. Për me arriti, ku atë është me dali njerë që beson lopë, se është zoti, se është ashtu. Edhe unë e kom bëha some research, si thunë, për... Sekretarin. Edhe nuk më ka dokt fair dikush që besën lop me nga gjikuni. Po edhe të kishë besu në qka do, prap nuk është fair. Nuk është të qfarë. Ashtu një popull. Mirë, ju vazhduat dhe me Marko from Tropoja dyshin. Dysh, po. Kësa radhe në Londër apo në Tropoj? Jo,
klipin është bërë në Tropoj. Edhe paka shumë ka vend lindja eme, që është Kërnoj, fshati Kërnoj. Edhe në Malë Bajram Suri, jo një famshëm. Bajram Suri famshëm, sigurisht nuk mundet me u largu. Ishit vet atje, ishit me, sigurisht me ekipën që kini gjithë? Po, me ekipë, klipin është nga Londra. Është Jed Roberts, shout out Jed. Ai nuk është hera parë që është në Shqipëni, po është hera parë që është në veri. Në veri. Edhe unë jash mirë se të nkes du me ikë. Nga veri jo. Ja. Shumë mirë. Edhe është që thu, lo pa etë se ki biletin. Po gjithë se është një shumë mirë dhe ka thonë që si kur krejtë du me arë prapë. Bukur. Tekstet i bëni vetë, keni bashkëpunëtorë? Tekstet, du më fokusu gjith... pak edhe tek ana tjetër e realizimit të këngëve. Tekstet të na jetë gjithmonë i kom shkruajt vetë. Përgjithsi muziken, si që ngut unë e bëjë anglisht. Po. Normal se mund t'i edhe Shqip, po nuk ka shumë fart me. Nina ma mirë kur bëjë anglisht, shprejna edhe ma mirë. Përgjisht. Me që sa e rëgjua që e përdojnë, vazhdimisht. Po. A ti e në Londër përveç në familja. Normal, normal. Që përgjithsi të krejt i shkruj vetë. Po, që shiki raportet edhe me reperet e tjerë, qoftë Kosovës apo të Shqipërisë, sepse e dim që edhe ne, si shqiptarë, njemi për rap shumë të mirë që bojmë, së domos të Kosovës, por të besa edhe të Shqipërisë. Shumë mirë kom. Si domos në Kosovë, jam fort, I feel like home, si thonë. Me pintat jam fort mirë. Shumë mirë. Në Kreshën, Lurkusan, Luni, etjere, etjere. Pas kësë gjithë, batë mirë. Jo, më kanë dosht edhe i du. Falim dhe për i të në respektin. Keni me ndu ndo një bashkëpunim me ta? Ndo një kuang? Ta e mu tho. E të regon koha, apo jo? Po, sigurisht, besoj që kur takosh me një reper, që ki edhe mitësi edhe ndoshtë edhe të shkon pak, edhe rryma e muzikës, ma nërmenja që gjithë që ka flitet për muzikë dhe për ndo një bashkëpunim. Po, normal. Flitet, po, ta shumë. Fjallon kohës. Po, aty ba. Keni dëpërtu në Britanitë Madhe, kryesisht në Londër, edhe tek shqiptarët dhe ju vetëm, një kryesisht edhe tek të huajt. Po. E dëgjohën muzikën tuaj. E keni mendu që të dëpërton një edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri? Tjeni ma aktive dhe këndej? Unë për shemën, unë jam i fokusum shumë në Londër. Edhe menoj që t'ja dalsh në Londër, po t'u i se ja ke dalë edhe në Kosovë. U pa tjetër, sigurisht. Kështë që, jo që ka në gjonë, normal këtë nëjë, po edhe shumë ti në Kosovë, ose jetë seme, njëm në Londër, kështë që fokusohë në atje ku jam. Kemi ndu ndo njëherë Amerikën, apo thjesht njëherë Evropën? Amerikën, po, kom me ndu. Po, atë moment, për momentin, Londra është shumë high level për muzikë. Shumë e vërtet, edhe së nëmos edhe për... Së nëmos edhe ta më rikës për na ngojnë, për na përcjelin më shumë se na përcjelshin para 10 vjetëve. Bukur. Kënga që po dëgjojmë, nuk e di, besoj dhe shikus se kanë mësime zhjullë, sepse unë vazhdimisht po e dëgjojmë, nuk është ajo. Okej, koha nga cilën edhe du ta dëgjojmë, Tropoja 2, është realizu në Tropoj dhe është publiku së fundmi. Mund t'a gjenë njerës në YouTube? Sot nërën 6 apo sot të publikohet, dhe më thënë wow. Ju një më të partë që e kine dhe në gjuhë. Na do të jemi të partë, nuk mundi me folë për feedback njerë në këto momente. Qëka në gjenë për shtypjet e bashkëpunëtorve, njerës që para prakisht veç e kanë po dhe kanë të gjuhë këngën? Jo, normal të parën, paka shumë, ka herë e kom bëndë, si thonë, tease e kom nëzirë në Instagram e kështu. Po, jo fërt, përveç shoqënisë ose familjes, kështu nuk e kanë gjuhë kush. Nuk e kanë gjuhë tjerë. Kush kanë reagu ata? Mirë, përveç babit. Qka thaj? A e tha si e normal. Po, në mirë, mirë, mos në kështë kupta. Po, gjithë mojnë familja më ka përkra, edhe jam kush jam sot. Janë krenarë dhe ata, sepse të shkosh të realizosh klip në Tropoj, në vendinjën e tyne, dhe t'ja prezentosh botës Tropojen.
Ajo është, ajo kanë një ide dhe alas unë normal vesh video kam bën, po duam të bëjmë edhe më shumë. Mhm. Do të kthehesh tropojës dhe vendeve të tjera her pas. Normal, normal. Mhm. Okej. Okay. Mirë, prap po do mund dalë tek referat në vend. Në Kosovë, por edhe jashtë, duhet të flasë këtu se kush, cili mendoni që mund t'jetë një plejre perve, mund shumë zgjë dhe ma shumë se një, që ndërshtajrë ma të mirët në që mendoj unë? Kosovë, që jo mendoni. Shumë e thjeshtë. Kujtoja u ceka, herë është përmendimin të më shkresha e Liru Kosan, e krejt ekipa e Pintave. Pintat. Që e mojnë muzikën si në Kosovë, si në Shqipëni gjatë. Çka duhet me pasë që ka më të veçantë që me qenë reper i suksesshëm? Sepse kemi erë pas herë njerëz që provojnë rap, e shohim që ndoshta dështojnë, vdesin me një kohë, tjetra si u vdes. Po, shumë njerëz mundohen më bën. Dikush kom, më bën sikur dikush tjetër. Unë për vete vesh kështu punët e mia edhe e jap veten. Kjo mund t'ju them me krejt reperave të rija që po mundohen be yourself. A është të rëndësishme. Po. Edhe me ndi ato që e bëni, sepse e dim që repit zakonisht ka edhe kauza, se s'la ka nga si ndo një kauz, ndo një njës, ndo një njës gjithçka nga jeta për diqmëria jonë, edhe ajo që e përjetojnë dhe pasaj vjen letër edhe para mikrofonit. Unë e thjesht për shemë, shumë shpejt dhe iki për Londër, edhe kështu i folë pare me shokë temi, ku iki për shemë që jemi marrë me makinë, ose kërë, si i thë jo, kom prej këtu në Londër, edhe thash jam vetëm edhe kom kohë thash me shkrujt. Se të na herët unë shumë të në kohës nuk ullëna me shkrujt, po thjesht më vjen kur jam të jetë bakin. Shumë mirë, edhe sigurisht kime pas mundësi me vëzit ko gjatë gjatë. Po, i vjen gati së të 6 orë. Kime shku ka Kroatia? Ja, kom në kalu në normal, për në dorës në bari, atë është prej në barin në Londër është 19 orë. Kështu që kom kohë. Pas ke kohë. Dytri kohë në kolaj. Dytri kohë në dytë lindin. Ta mërë me folë, kërë në arshme kur vjen në Kosovë, Shqipëri, apo pëse jo të lidhemi edhe direkt nga Londër? Oh, normal, me gjithë qef. Në bukër shumë. Ata të gjojnë?